Ajo që thot Ministra Felaj është absolutisht pasens. Dispozita që ka paraqitur nuk është çështje keq kuptimi, është një dispozitë që godet drejt për drejt median, çdo individ dhe opozitën. Dhe në çdo rast, ajo që ka ndërmend kryeministri nuk është gjë tjetër veç se të mbyllë çdo lloj zëri opozitarizmi dhe më shumë se kushdo këtë në sallën e parlamentit e bën Partia Demokratike. Në qoftë se zoti Rama do të kaloj në parlament këtë ligj dhe shumë shpejt do të kaloj dhe ligji për dekriminalizimin, mjafton që një deputet i opozitës të dënohet me një gjobë të thjesht, po për krim tashmë, sepse ka shar lart madhëri, atëherë deputeti i opozitës humbet mandatin me njëherë. Pra çdo zë opozitarizmi do të shuhet për shkak se Edi Rama sot do ta kthejë këtë në një krim. Unë besoj që nuk është ky interesi i shqiptarëve, nuk është interesi askujt dhe besoj që ju mediat nuk do të jeni rehat vetëm për faktin se do ta riformulojnë dispozitën për të mos prekur mediat.